Banorët e Thethit kanë zhvilluar një protestë së cilës janë bashkuar edhe të rinë turistë të mbërritur në këtë zonë turistike. Shkaki i protestës është bërë mungesa energjisë elektrike në këtë zonë, situatë e cila vijon prej vitesh dhe nuk po njeh asnjë përmirësim. Për pronarët e bujtinave është absurde të zhvillosh turizëm me gjenerator, ndërsa edhe pse kjo zonë ka numrin më të lartë të apasionuarve pas turizmit malor, ato lënë impakt negativ në sistemet e prenotimeve, duke shfaqur si problematik mungesën e energjisë. Nuk është hera parë që ne protestojmë, ne kena protestuar dhe para një muaj, dy protesta që kanë kanë shembull për Shqipërinë. Kjo është një protest tjetër për çështjen e energjisë. Energjia do thotë turizëm, do thotë edukim, dhe është e pamundur të bash turizëm në Theth, ku Thethi është në vend parë për 6 muaj në Shqipëri, pra radhitet në vendin e parë, gjithmonë nëse një huaj klikon për turizëm në Shqipëri, Thethi është vazhdimisht në 6 muaj është në vendin e parë. Si mund të bash turizëm pa energji? Unë në vërtet jam me gjithë disa miqë tjerë, jena që çështjen ta quajmë në gjyq, edhe njëkohësisht paralel ta quajmë edhe në SPAK, sepse kjo është vetëm një rrugë, sepse nuk është hera parë që ne protestojmë, nuk është hera parë që ne ngrejmë këtë problem përpara politikës, dhe kena pa vazhdimisht për 30 vjet, jo vetëm Thethi, po gjithë Dugagjini ka probleme të jashtëzakonshme me energjinë. Problemi që nëse ne tani si kena filluar sezonin nuk funksionon as gjë, edhe vetëm me xhatora janë aty punuar, nuk ka shtep pa mundër sepse vetëm për këtë muaj si kalum, kena prish pajise mbi 2.000 lek flas për vetin në biznesin tëmë. Edhe kërkojmë shtetit të vetë dorë të firma që ka këtë hidrocentral edhe të japë në rrugë zgjidhje, sepse na me këtë problem si kena me dritat, është jashtëzakonshëm se nuk funksionon të zhvillohet turizmi. Po na duhet me Sajuka e datlinë çdo natë, se s'po dimë se më u thon turistave pse fiket drita gjatë darës, vetëm se tash e ramësua, hajde, gëzuar datë linjen, happy birthday, ashtu. Se s'po dim realisht se si me ja u shpjegua aty në, është të mërshme. Pasaj kostët janë, i zotë e di, se sa të tana pajisjet, se sa prishen edhe ku jenë anan mes të talpe. Mund të avertitojnë shumirë edhe turistat e fluksi që është në këtë kohë që nuk jena në pikë sezonit, le themi. E gjitha pajimet e mija janë shkatruë, me televizor, me lavatrice, me figurofër, me gjitha, edhe gjithë ushqimet më kanë shkodëm, se ne tani një javë në Shkodër, ku erdhe gjitha cilgura. Në Lysa kena dy problemet tjera të cilët është koshat e plehrave, të cilët nuk ka absolutisht në botë, duka edhe dhe me asfalti, edhe asfalti është shumë problem, sepse është si vetë sa në ka qënë anë me lagojnë, që që nuk kanë në tuba absolutisht projeve, ne na bjen zhavorë gjithkun, edhe rrugës për ta shikoni ka keni ardhë, gjithkun është me zhavorë, edhe përsa i përket sahatit, sahati ecë edhe me cien vatë. Pa ecë shumë, do më hanë me drita dobta. Ne i paguem regullisht, nuk e kuptoj këtë shtetë se qëfar bëjnë. Nuk do na me ditë kush është kryetar bashkijet, ose kush vjen kryetar bashkijet. Çdo biznes i Thethit, në fillim të sezonit, i duhet me ble komplet pajisjet e reja. Vinë njerëzit aty për një natë, dy, tre ose pesë net, edhe ditën e nesme në qoni ikon, se thonë se na nuk mundrim pa drita. Guzhinat e bizneseve të Thethit, kryesisht që punojnë me gaz, vjen punët e aspirimi, mushën komplet me tym, edhe njerëz që dalin jashtë, ose ikin ditën, ose ikin natën. As nuk ka vonë kushdorë, nuk është kush përzgjedh, edhe ka me Thethi, si me thanë, 100 vjet më mrapa me punën e dritave. Ashtë tërpën 2023 që i vinë njerëz pra janë e manë botës, me vizitu Thethin, edhe me atë parasiti që nga ana jonë, si biznese, munohë në maksimumin që ata ndajnë kënaqën, kur vjen puna e dritave që nuk varet nga ne, aty shkatrohet çdo gjë. Përveç imazhit dhe problemit që shkakton në largimin e turistëve mungesa e energjisë, problem tjetër mbetet edhe atëherë kur ka energji, është atë që dobët sa dëmton dhe nxjerr jashtë funksioni të gjitha pajisjet elektroshtëpiake. Kështu, çdo vit ata kanë kosto të larta ekonomike për të cilat nuk përgjigjet askush. Për të zgjidhje mbetet të paditen në gjykata, por qoftë edhe në SPAK, përgjegjësit të kësaj situate. Një grup të rinjsh nga Spanja kanë bërritur në Theth, ata janë mrekulluar me parajsën natyrore, por kërkon që të zgjidhet problemi energjisë elektrike, pasi nuk arrin të karikojnë as celularët që të kenë mundësi të bëjnë foto, si një kujtimi këtij udhëtimi kaq të bukur. Thethi është një ndër zona turistike që prej vitesh kanë tërhequr mira turistë të huaj për bukuritë natyrore dhe vlerat e trashëgimisë që mbart, por edhe pse një pasuri natyrore për banorët e zonës asnjëherë nuk është vendosur për të rregulluar diçka,
pasi sot të kësaj dite, thethi vuan mungesën e energjisë elektrike.